Numri i aksidenteve rrugore në Shqipëri ka rënë gjatë nëntëmujorit të parë të vitit 2025, por Tirana vijon të kryesojë me diferencë të madhe ndaj qarqeve të tjera. Sipas të dhënave të Instat, në periudhën janar-shtator të këtij viti janë shënuar 1028 aksidente, duke reflektuar një rënie prej 16% në nivel kombëtar. Tirana renditet e para me 306 aksidente, ndjekur nga Lezha me 138 dhe Fieri me 87. Ndërkohë, Berati dhe Kukësi shënojnë numrin më të ulët të ngjarjeve rrugore me nga 23 aksidente secili. Por si paraqiten këto tregues në raport me popullsinë? Nëse i referohemi të dhënave për popullsinë me 1 janar të vitit 2025 sipas qarqeve, shohim se qarku i Lezhës është më problematiku me 14.32 aksidente për 10.000 banorë. Kjo shkallë e vendos këtë qark në krye të listës kombëtare. Kjo tregon se edhe pse nuk është qarku më i madh në popullsi, përqindja e aksidenteve është shumë më e lartë se mesatarja kombëtare. Qarqet e tjera me shkallë të lartë aksidentesh për 10.000 banorë përfshin Gjirokastrën me 8.21, Vlorën me 6.25 dhe Korçën me 5.89. Ndërsa qytete më të mëdha si Tirana dhe Durrësi, edhe pse kanë më shumë aksidente në total, tregojnë një shkallë më të moderuar në raport me popullsinë, me rreth 4 aksidente për 10.000 banorë. Nga ana tjetër, qarqet më pak aksidente për 10.000 banorë rezultojnë të jenë Elbasani dhe Berati. Kjo panoramë tregon qartë se faktorë si edukimi i shoferëve dhe kontrolli mbi trafikun ndikojnë shumë në sigurinë rrugore, veçanërisht në qarqet më të vogla. Por nga ana tjetër, turizmi dhe fluksi i lartë kanë ndikuar dukshëm në aksidentet rrugore në qarqet e Lezhës, Gjirokastrës dhe Vlorës.